Jemi në hapësirën e intervistës, si uroj mirëseardhje në studio, zotit mentor Kikia, gazetar, kënaqësi që u bashkove për fillimin e vitit të ri në media. Mbar juve dhe teleshikuesve tuaj. Faleminderit. E nisim kështu intervistën pasi do doja të fokusoheshim të nderuar shikues në një analizë të punës apo të performancës siç e ka cilësuar vetë kryeministri përgjatë këtij viti në projektet e reja, në sfidat që e presin nga ana tjetër opozitën, po njëkohësisht edhe zgjedhjet e ardhshme vendore dhe disa mesazhe të rëndësishme që janë përcjellë sot nga ambasadori amerikan Yuri Kim për drejtësinë. Ta nisim me mbledhjet e qeverisë. Në këto dy ditë fundit Rama ka organizuar tre mbledhje për të folur për investimet edhe për strategjitë e vitit të ardhshëm. Në këtë performancë që po bën qeveria sot, ke evidentuar që ka diçka që nuk shkon përveç atyre që sipas ministrave kanë qenë punë të shkëlqyera. Gjithmonë ka gjëra që nuk shkojnë, në çdo qeveri, në çdo vend, në çdo shoqëri, sado rezultate të ketë, gjithmonë konstatimi i problemeve apo i mosrealizimeve në fund fundit është ajo që mban gjallë një shoqëri për të ecur përpara, ajo që quhet kërkesa e llogarisë. Padyshim që në një fund vit një qeveri, siç një familje duhet bëjë bilancat e punës, dhe për qeverinë gjithçka ka qenë mirë dhe kjo është normale sepse qeveria do promovoj punën e saj, sukseset e saj, ashtu siç i shikojmë në mënyrë të përditshme në media, në ato publikimet newsletter që nxjerrin në mënyrë sistematike ministrit, në publikimet që bëjnë sistematikisht në rrjetet sociale, diku një shtrohet një rrugë, diku ndërtohet një park, diku hapet një kanal, diku ndërtohet një treg e kështu me radhë. Por nëse do flasim për probleme, ka absolutisht shumë më tepër nga ç'mund të jenë arritjet. Megjithatë, unë mendoj që problemi numër një këtu është mungesa e statistikave për të thënë çfarë u realizua dhe çfarë nuk u realizua, apo ati që po e quajmë një bilancë. Të ekspozosh vetëm gjërat që ke bërë nuk është absolutisht e drejtë dhe transparente. Pasi nëse ti ke një plan pune, një vjeçar, do duhet thuash që kur duhet të përfundonte një rrugë dhe që nuk ka përfunduar ende dhe pse nuk ka përfunduar. Po, projekte do me thënë lijen pa afate, do të nisi i programuar për këtë vit, pa dyshim, zdjet kur përfundon. Me që jemi me lajmet freskëta nga aksidentet në rrugën e Arbrit, është shtyrë dy herë përfundimi, afati përfundimi të rrugës e Arbrit, nuk është përfunduar, copa copa janë ende pa filluar punimet, aty ku është përfunduar janë pa sinjalistik, njerëz që ecin në këto rrugë gjysma dhe që përfundojnë në viktima. Dhe në këto projekte, pra për këto projekte mungon transparenca se kur duhet përfunduar dhe pse nuk u përfundua, sa herë janë dhënë fonde, bëhet një bilanc, çfarë buxheti kishte qeveria, çfarë realizoi me këtë buxhet, u realizoi gjithë buxheti apo jo, ku shkoi, çfarë u zbatua me këtë kështu me radhë. Parë në këtë këndvështrim, unë mendoj që qeverit në Shqipëri vazhdojnë t'i shërbejnë PR-it, vazhdojnë t'i shërbejnë ekspozimit vetëm të atyre që quhen arritje, për të rritur kreditet publike, politike, e kështu me radhë, por që mendoj që është detyrë medjave, detyrë e opozitës, për të balancuar propagandën qeveritare dhe për të ekspozuar problematikat, unë s'po them që do duhej të ishte rregulluar gjithçka në këtë vend, pasi gjithmonë do ketë probleme, por të bëhet një analizë. Bilanci se çfarë u synua të bëhej brenda këtij viti dhe çfarë u arrit, padyshim që duhet bërë. Nëse del dhe thua thjesht çfarë ke bërë, atëherë s'ke thënë asgjë. Bilanci do të thotë të ballafaqohesh me premtimet, ballafaqohesh me programin që ke patur dhe edhe këtë vit qeverisjet vazhdojnë të vuajnë nga ballafaqimi me premtimin, ballafaqimi me projektet
dhe me kërkesën e llogarisë. Megjithatë për këtë vit duket sikur ka ca projekte konkrete. Një prej tyre është procesi është kësti i pari i taksës jashtëzakonshme që Rama ka njoftuar se do të vendoset mbi prodhuesit e mëdhenj të energjisë. Do t'i përmend fillimisht tre stadiume të reja në tre qytete, laboratorët smart dhe mësimi i gjuhës digjitale që në klasën e parë. Unë doja ta nisim me këtë çështjen e taksës. Duket sikur është një politikë Robin Hood, t'ja u marrim të pasurve dhe t'ja u japim të varfërve. Si e shikon? Unë nuk mendoj që është një arritje e qeverisë vendosja një takse. Vendosja një takse është gjithmonë një barrë, pavarësisht kujt varet në qafë. Padyshim për shumë kënd kjo mund duket një gjë e mirë, hajt se kanë ata. Po. Por unë nuk mendoj që ai që është i madh dhe i pasur detyrohet më shumë për të mbajtur këtë vend, sa që përcakton ligji. Nuk ka pse për shkak të pamundësisë së qeverisë për të prodhuar zhvillim, e theksoj zhvillim, dhe jo lëmosh, do duhet që të tjerët të paguajnë për të rritur atë volumin e paras që qeveria të duhet shpërndaj për të mbajtur njerëzit e papun, me lëmosh, e theksoj edhe njerë. Për këtë arsye, mendoj që të tilla taksa nuk mund të vendosen afër fe, por do duhet të nështrohen konsulte me njerëz specialist të fushës, për të kuptuar se çfar impakti pozitiv dhe negativ prodhon, pasi për momentin mund të provosh shijen e një mbështetje e publike, pasi do të kesh më shumë fonde për të mbështetur njerëz në nevoj, por ekonomia mund të provoj shijen tjetër, atë të kurjes se prodhimit, pasi në fundit ekonomi në këmb nuk e mbaj njerëzit që marrin për kraje sociale, por e marrin ata që prodhojnë, ata që drejtojnë biznesin e madh apo të vogël, dhe përpasoj nëse do t'ja ngushtosh lakun në fyt. Për këtë arsye mund të bësh dëme afatgjata, pra mund të ketë përfitime afatshkurtra që shpesh janë me impakt politik apo elektoral, por mund të ketë dëme afatgjata në ekonomi pas. Dhe së fundmi, para vitit të ri, qeveria ka njoftuar atë që u konsiderua pako e madhe solidaritetit, ndihma për njerëzit në nevojë, po janë shpërndar edhe shpërblime të tjera. Fakti që po përdoret pikërisht fonde publike, po përdoren pikërisht për para zgjedhjeve, a përbën në një shqetësim se po përdoren në fakt për fushat elektorale këto para? Kjo ka qenë një politike përhershme e qeverive në Shqipëri, që para çdo procesi zgjedhor, dikur uleshin ca taksa, faleshin borxhet e dritave, në mënyrë indirekte lehtësoshin borxhlit që ishin për dyqanet e ushqimeve. Sot rikthehemi sërish në të njëjtën metodologji e manipulimit të qytetarëve, e theksoj të manipulimit të qytetarëve, edhe pse në pamje të parë duket një veprim social i domosdoshëm, i nevojshëm, shpërndarja e një pakete ndihme për qytetarët në nevojë. Në fund, pyetja që bëhet është çdo familje do të marrë nga 80.000 lekë të vjetra. Po. Çfarë do të bëjmë me to? Ja. I prishi brenda një jave, i shpenzoi brenda një jave. Sidomos me këtë rritje të çmimesh që po përballet Shqipëria. Pastaj do vazhdohet sërish me syt po nga qeveria. Unë nuk mendoj që një qeveri e suksesshme është ajo që arrin që të krijoj fonde të posaçme për të shpërndar një paketë ndihme për qytetarët në nevojë. Pasi nëse do kesh mundësinë që këtë 8.000 lekë ta shpërndash çdo muaj për një familje të varfër, atëherë duhet ta bësh të vazhdueshme. Që do thotë, nëse një qeveri ka fonde, ka para, duhet të përmirësoj politika sociale dhe për njerëzit të cilët janë në kushtet e pamundësisë për të punuar, për pensionistët, për shtresat të tjera në nevojë, për njerëzit e papunë, do duhet të ofrojë ndihmë ekonomike. Dhe kjo ndihmë ekonomike duhet të ofrohet jo thjesht
silomosh dhe në dëshirën e qeverisë. Pra duhet të jetë vazhdueshme dhe mbështetje reale. E para vazhdueshme dhe e dyta duhet të ketë një ai që quhet minimumi etik. Ti do t'i garantosh një familje në nevojë një shpërblim mujor të mjaftueshëm për të siguruar minimumin jetik, për të patur para për të paguar energjinë elektrike në minimumin e mundshëm, për të ushqyer, për të veshur kështu me radhë. Këto gjëra nuk janë përcaktuara. Dhe ne nuk mund të duar trokasim sot një veprim të qeverisë që fut dorën në xhepat tan, sepse qeveria nuk ka fondet e vetat, por janë taksat e qytetarëve, dhe shpërnda një bonus. Thjesht, për të demonstruar imazhin e saj social, por nuk është ky imazhi social. Dhe ajo që është edhe më keq akoma, sërish një qeveri e mirë dhe suksesme nuk është ajo që ka politikat për të mira sociale. Nuk është ajo që nga buxheti që duhet përdoret për shkollat, për shëndetësinë, për rrugët, për gjithçka tjetër, të marr para dhe të jap dikujt që është i papunë, por t'i gjejë punë të papunit, i cili të punojë, të prodhojë dhe këtë mira materiale dhe të shpërblehet për punën që bën dhe të jetojë si gjithë të tjerat. Nuk është sukses që të marrësh atyre që punojnë dhe të ushqesh ata që nuk punojnë. Ky vit, po jo vetëm ky vit kërkon masa imediate, po viti i kaluar dhe më herët na ka përballur me një fenomen shumë shqetësues, që është largimi i shqiptarëve. A duhet qeveria në këtë rast kishte një angazhim serioz dhe një projekt konkret për të mbajtur të rinj, sepse pjesa më e madhe atyre që po largohen sot janë të rinj. Problemi i largimit vazhdon të jetë gangrena më e madhe e shoqërisë shqiptare, një problem që prodhon kosto shumë dimensionale. Nuk është thjesht zinxhir mungesë punëtorësh dhe shumë elemente tjerë në fakt. Nuk është ajo aja trauma shpirtërore që po ikin të rinjt, po lën shtëpit, po lën prindrit e tjerë. Ky është padyshim është një problem, është një plagë, por do ta quaja të fundit. Largohet fuqia punëtore, largohet targeti më i madh i konsumit. Po. Nëse s'ka njerëz, bie konsumi. Nëse s'ka konsum, nuk ka xhiro, nuk ka tregtim të produkteve, nuk qarkullon më shumë mall e kështu me radhë. Pra rënja e numrit të popullsisë është një problem madhor që përkthehet në minus në çdo sektor. Dhe veçanërisht në ekonomi. Ekonomia është destinuar të bjerë ndërkohë që bie numri i popullsisë, sepse nuk ka konsumator, nuk ka kush blen rrobat, nuk ka kush blen alkoolin, nuk ka kush blen cigare, nuk ka kush blen bukën, ushqimet, argëtimin, karburantin e kështu me radhë. Pra, pasojat janë të mëdha, po pse nuk merret seriozisht kjo çështje? Pse problemi, nuk ka një shqetësim serioz edhe për qeverinë? Shiko, nuk njerëzit nuk ndalen të mos ikin nga Shqipëria me vendime qeverie, as me vendime parlamenti dhe as me ligje. Ndalen duke e bërë këtë vend më të jetueshëm, më interesant për të punuar, për të jetuar, për të ndërtuar familje dhe për të krijuar të ardhmen. Apo qoftë për të rritur një standard jetese, atë që po kërkojnë në fakt shqiptarët që ikin. Ata që po ikin sot nga Shqipëria, në fakt janë dy kategori. Janë kryesisht të rinj që në mënyrë absolute janë në kërkim të një vendi tjetër ku të vendosin, të ngulin themelet e jetës së tyre. Por janë edhe një kategori, një shtresë që unë po e quaj shtresa e mesme, që janë specialist, janë në punës, janë ekspert, janë inxhinier, janë mjek, të cilët largohen jo me gomone, jo me pasaporta falsë, jo duke shkelur vizat, por ikin me kontrata pune. Këta njerëz nuk ikin për bukën e gojës, sepse këta janë të punësuar këtu dhe ka një lloj standardi jetese, por ikin për një tjetër standard jetese, ikin për një sistem shëndetësor më të mirë, për një sistem arsimor më të mirë. Në fund fundit ikin për të jetuar në një qytet më qytet, që ka jetë kulturore, që ka argëtim, që ka parqe, që ka gjithçka. Pra, kjo kategori njerëzish ikin për të ardhmen e fëmijëve të tyre. Dhe të ndalosh këtë lloj emigrimi nuk është gjë e lehtë. Dhe këtë nuk e bën një qeveri me një plan as për një vit, as për 4 vjet. Ky kërkon projekte që të fillojnë të zbatohen sot. Dhe të japin efektet e pas dekadë me vitesh, po dekadë. Pas shumë vitesh. Duhet përcaktohen objektivat qarta, cilët sektorët ekonomisë do mbështeten, kë do promovojmë, turizmin, bujësin, agroturizmin, çfarë dhe si duhet i mbështesim këto, dhe nuk të mbështeten, nuk mbështeten duke postuar foto në Facebook, duke thënë që ja u hapë një kanal, ja dhe
duhen politika konkrete, reale dhe shumë. Patyshim, duhen konkrete dhe larpamse. Lidhemi në kampin tjetër në opozit. Si do ta gjej opozitën me ndonë këj vit? Do tjetë viti i bashkimit të demokratve, apo do tjetë do të shkojnë drejt një ndarje përfundimtare këto grupime që janë krijuar tani? Është thjesht vazhdimësi, nuk ka ndarje kohore në atë që pëndodhë në kampin opozitar. Vazhdonë përplasja mes apo konflikti mes dy grupimeve, njërit që drejtohet nga Zoti Berisha dhe që është partia demokratike de facto, për shkak të numrit të madh të antarëve që e mbështesin dhe e kanë votuar. Dhe kanë votuar, por është edhe grupimi i deputetëve, ai që quhet ndryshe grupi i drejtuar nga Zoti Ali Bejaj. Po. Dhe që në mes qëndron ende një vendim gjykate i pa dhënë që do përcaktojë nëse vula, simbolet, drejta ligjore për të quajtur partia demokratike ku do shkoj. Dhe sa më shumë të zgjas mos dhënja këtij vendimi, aq më shumë të zgjas agonia e Partisë Demokratike. Dhe unë shikoj... Se po vonohet kaj shumë ky vendim? Është, ka mekanizma që po e pengojnë? Unë mendoj që nuk ka askush fakte, por shkaqet që apo impakti që prodhon vënesa këtij vendimi, pa dyshim të çojnë, është një lloj deduksioni që të çon tek fakti që ky është i qëllimshëm. Sepse në fund fundit ai vendim duhet ishte dhënë, kushdo që të quhej Partia Demokratike, secili do të punonte në rrugën e tij, mosdhënia e këtij vendimi e mban varr. Pra është si njeriu që qëndron në serum. Nëse ky vendim jepet thjesht një muaj para zgjedhjeve, atëherë do kemi një dhe ky vendim mund ta çojë të drejtën për të mbajtur dhe përdorur simbolet e Partisë Demokratike te grupi i deputetëve të Zotit Ali Bejaj. Partia Demokratike e Zotit Berisha do të gjejë një emër tjetër, të regjistrohet sërish etj etj, gjë që pothuajse e nxjerr jashtë loje. Sot që ne flasim, Partia Demokratike e drejtuar nga Zoti Berisha është një ndërtim pa leje, i palegalizuar. Nuk ka kryetar, edhe pse të gjithë kanë votuar për kryetar Zotin Berisha, nuk ka logo. Pra, në gjykat nuk regjistrohet, nëse shpallën zgjedhjet nesër nuk shkon dot në këtë zot të çojë një listë me emrat e kandidatëve të cilët do duhet të votojnë sepse nuk figuron. Si parti, pra një pengesë shumë e madhe. Kjo është një pengesë absolutisht shumë e madhe. Për te çfarë ndodh në terren, unë mendoj që ato procedurat ligjore janë duke u vonuar dhe çdo ditë që kalon është padyshim në dëm të Partisë Demokratike. Këtë ndarje si e sheh? Mund të shkohet drejt bashkimit apo do dalin me dy kandidat në këto zgjedhje? Sa e dëmshme do të ishte? Unë Partinë Demokratike shikoj të ndarë tashmë. Është kanë mbetur thjesht pa u zyrtarizuar se cila do të jetë Partia Demokratike. Pasi grupimi i Zotit Ali Bejaj, edhe pse është një grupim thjesht deputetësh, me një mbështetje minimale në bazë, ka ca njerëz që janë me Partinë Demokratike, por nuk mbështesin Zotin Berisha si kryetar të saj, dhe janë bashkuar me këtë grupim, i cili është koshient që nuk do ketë asnjë të ardhme politike, me atë numër elektorati që ka, por gjithsesi është mjaftueshëm për të dëmtuar votën në bashkit ku do ketë dy kandidat. Sa do vota që të marë kandidati i dytë, le të themi, i Partisë Demokratike, janë në favor të kandidati Partisë Socialiste. Dhe nëse shkohet deri në fund kështu, dhe unë nuk shikoj asnjë shans tjetër për të kthyer mbrapsht. Kjo do të ishte favorizuese, besoj, për majorancën. Shikoj një disfat të opozitës në zgjedhjet vendore. Një koment të fundit me qënëse jemi në bëllet intervistës për mesajin që përsoli sot ambasadoria Juri Kim për drejtsin dhe pandëshku e shmërin. Ishte e qarë që fokusi i shëbas është gjithmon drejtsia dhe ndoshta e pritshme që ambasadoria do të përcil të këtë thirje sot. Takimi saj me drejtuesit e rinj të SPAK-ut vjen pas një periudhe ku konsumuan shumë debate publike me kryeministin Rama për ndikimin në procesin e zgjedhjes së kryetarit të ri të SPAK-ut, pam sjellje publike të cilat nuk i kishim parë prej kohësh në raport me kryeministrin Rama, dhe në fund u duk sikur, nëse do ta quajmë këtë përplasje një lloj betaje, e fitoi ambasadë amerikane pasi kandidati që sot
është drejtues i SPAK-ut, zoti Dumani, është ai që kishte, le të themi, mbështetjen e ambasadës së Shteteve të Bashkuara. Parë në këtë këndvështrim, ambasadorja ka shkuar për ta uruar, le të themi, edhe për zgjedhjen zotin Dumani në krye të prokurorisë së SPAK-ut, por për t'i garantuar edhe mbështetjen lidhur me atë që prej kohësh quhet tashmë ndëshkimi i njerëzve të nivelit lart, por që ende nuk po shikohen. Pritshmërit çdo vit, por rezultatet janë ato që janë. Pritshmërit rriten edhe si pasojë e këtyre mbështetjeve ndërkombëtare që jepen SPAK-ut për të luftën ndaj korrupsionit në nivelet e larta. Por nëse do të konsiderojmë një sfidë të madhe në këtë vend, unë mendoj që sfida e madhe është në duart e SPAK-ut. Për të vepruar jo ndaj ca njerëzve të cilët vetë qeveria i kupton se kanë egzageruar me atë që kanë bërë, i nxjerr jashtë mekanizmave të vet në një farë mënyrë i dorëzon tek dera, por të veprojë ndaj gjithkujt me apo pa mandat deputeti, me apo pa portofol ministri, me apo pa çelësa zyre të çfarë do lloj niveli. Kjo është sfida e SPAK-ut. Unë mendoj që mbështetjen e ka dhe nëse nuk vepron, atëherë problemi tashmë nuk është askund përveç se tek vet prokurorët. Faleminderit zoti Kikia për intervistën e rinjë.